Thuhet se për çdo gjë ka një shpjegim, por ç'është e vërteta për pjesën ndërmuese të mistereve hamendsohet, duke munduar të jepet një shpjegim racional, ku e vërteta shpeshherë gjendet larg dhe që vetëm me një ndritur i zbërthejnë ato. Qeshen nga masa, por vjen një ditë që njerëzimi i bën heronj. Çdo njëri nga ne tërhiqet nga mistikja, gjithë universi është i krijuar i tillë, në fund fundit është ky sensi i jetës. Nëse kërkon, zbulon. Ndoshta nuk do t'i gjesh të vërtetën sublime, por duke analizuar faktet nxjerr konkluzione që si pasojë rezultojnë qelësi, sa më shumë ecën përpara dhe aq më thellë zhytesh. Dhe me siguri përgjigjet marrin formë. Kjo pra është bota enigmatike. Asgjë në botën enigmatike nuk ka një shpjegim shkencor, por vetëm logjik. Kjo shihet me sy të ndërgjegjes, sepse çdo gjë që na rrethon është mister. Nëse dikush para nesh ka gabuar, do të thotë që jetojmë mbi botën e gabimeve dhe nuk do ta kapërcejmë kurrë barikadën e ignorancës nëse nuk ndryshojmë ligjet e gabuara të shoqërisë së sëmurë. Ndaj ndiqni instinktin tuaj, sepse mund të ndryshoni jetën tuaj, e ndoshta jetën e një populli të tërë.